Se për zotin, kur kemi qenë kujtohet 92, 93, 94, 95, ndoshta 2000 deri 2005, këtu Islami nuk e ka pasur diturim prioritet, nuk i kanë qenë gjërat e qarta. Historia që dëgjoj që atëherë më e çuditshme është që nuk thoi që nga pejgamberi Muhammed alayhiselam, por kaloi Muhamedi. Edhe paca duke pi alkol. Dhe i pa tu kërcy, e tu gzu, e tu përqafu, si s'mund bëj një që ka pi. Hasha lillah. Kështu u tregoj që çuditëra, prandaj edhe njerëzit nuk u afrojnë me Islamin. Edhe i pa Muhamedi dhe tha, lum për ju, pas keni pi e që e keni tu bo qef. Hasha lillah. Pastaj higu profeti Muhammed, si vëse them dhe të Muhammedi, dhe u këthy, edhe ato këshin fillu me u vra e me u zi. Edhe Muhammedi, si pas tregimeve boshe pa baz, i tha, a, tani u bo haram. Pra sa kërceni e konsumoni alkohol, s'ka problem. Kur filoni që zieni, këtu është haram. Kështu budalloj që shu ka pas tregu vla dhe motër dhe ga tofti mati sot. Përse sot? Arrisë, sepse dituria, globalizmi e ka bërt vetën që informacioni është kudo, e sot flitet dituria, sot flitet puna, sot flitet që ti ke mundësi çdo sekond, i tha pejgamberi alayhiselam, boni këtët mirë, i tha njëri, këtë s'ka mundësi të boj, tha respekto prindri, tha po këtë nuk është se i takoj gjithmonë, tha boj e këtë, ndimoj e një që është moshtë thyrë, tha nuk e bëj dot, tha boj e këtë, tha së të të mirë se bëjtë, po urdhëron një njëri për mirë, tha unë nuk takoj shumë njërës, tha ndalon një njëri nga e keqe, po s'kam shumë kontakt, po tha një njëri që po kalon me kafshën e vetë, në qërë se ka një bartë rëndë, vendose bashkë me nuk është se më kara rasti, i tha profeti disat mirë, tha, tha në fund fare i tha ky po aste s'ka mundsi ta boj. Tha ata japin shill që ke mundsi ta bosh, tu s'ke mundsi që të thush nuk e boj. Po tha ja Resulullah, tha mos i bë keq asku. Do të jetë dhe kjo sadaka për ty. Ka s'ke mundsi me bëu as i të mirë, atëherë mos i bë keq asku.